Tani unë masnetit. Fëmijë të dashur, do t'ju bëj një pyetje. Mi tregu mësueses çfarë dite është sot? Shumë bukur me mësuesen. Atëherë 8 marsi. Po çfarë feste është 8 marsi? Shumë bukur me mësuesen, bravo. Pra, 8 marsi është dita e nënave. Atëherë së bashku, ju urojmë nënave 8 marsin. 3, gati tash. Urime 8 marsi. Shumë bukur. Atëherë, kush ta reciton një vjersh? Hajde Fjolla ti. Ku Fjolla? Hajde mësuesen. Nëna ime, nënë e dashur sa shumë të dua, ti më pastron e më këshillon mua, të dua si lule, të dua si lule që çel në pranverë, që fushat e malit i mbush plot me erë. Unë të këndoj në dimër e verë. Verë. Verë, verë. Hajde shumë bukur, bravo, mësuesen. Hajde, mësuesen. Dua nënën që me lindi, dua babin që më rriti, dua mësuesen që më mëson, dua zotin që më dhuron, dua mjekun që më shëron, dua muzikën që më këndon, dua nxënësin që më mëson, dua gruan që më menton, dua komshin dhe shtëpinë, me së shumë që më bëjnë. Bravo, mësuesen. Pra që këto do vjersha për 8 marsi, për ditën e nënës. Atëherë, u, Nori. Nori, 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 Nori. Shpirti mësueses, qa kile mësuesin? A u gjohë me gjumit a? Jo, e bëta një mot, Po, po ma opinioni mole, ma gjutë. Ta gjujti molën e për shpirti mësueses, a si dhe tash mësuesja ka në dhe mola. Hajde mësuesin, sot a di që të marsi? Po, Dita e nënave, shumë bukur djalë mësueses. Është rrit pak Nori, edhe e kanë hapur qenë qytetit që në ardhë me marrë, shka u buzë ti gjo. A do mësuesin një vjersh? Pa ime. Me fjalë pyrime, shumë bukur a kujti, po? Për ime, gjem plot ushqime, ose bukur. Që na japin fuqi, shi, ose bukuri, që duhet mi pa, po duhet duhet mi mi la pa, me edhe pas, ujë, po, po me edhe faqe shi, drasë, po, po, e, mi la mi pastru, pastru, për dhe me mos shku. u shmu. Bravo, bravo, mësuesin. Qa mësuesin? Hajde më shfaqje, mbaj, hajde mësuesin. Shumë bukur, bravo! Atëre fëmijë të dashur, tash radhën e ka një këngëtare e re, e cila në të ardhmen do të jetë një yll i këngës. Është kjo voglushja nga Prishtina, Yngjyllusha Salihu, një duartrokitje për Yngjyllushën. Shumë bukur. Yngjyllusha është bia e yllit të këngës folklorike dhe popullore. Edhe nana e Yngjyllushës, kur ishte vogël, ishte këngëtare mirë. Atëre, një duartrokitje vazhdoi me Yngjyllushën. Hajde Yngjyllushën, mësuese. Nata kur që me mbulon, me kafën e të mbushën plot, aty qanë zemra ime dhe vajton, dhe raki. bukur, Engjëllusha, për çfarë them mësuese mirë? Oh, shpirti i mësueses shumë bukur. Hajde Engjëllush në vend. Atëre, opa, ka dalë me mësuesen. Hmm, shumë bukur. Edhe një duartrokitje për Engjëllushën. Bravo! U, bana! Albani mësuesi, shpirti i mësueses, ça ki me mësuesin? A i mirë? Unë, unë e vetëm, dhe. Ha, çka ki? Vetëm, u tuta. Vetëm, po mësuesi ti ke në gjumë, na dole me nxansa, shumë bukur. Hajde, edhe një duartrokitje për Albanin. Bana! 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 I mësuesit, hajde, mësuesit, që ka verën atje, për të mars, po të shohin prind, vjershën. Hajde, Nëna ime, Ço kokën? Male të larta, i bashkon dashuria, bjeshkë të ulta, i shkatërron tradhtia. Qysh që që m'ka hup, s'po muna me gjetë, po dashnuarën time që harroj për jetë. Qyse, qisha. U qisha, hajt mësuesit, hajt, hajt shpejt shko, u çfarë vjershë bana! Si shpirti im i dashurisë, më je shpresë e ardhmërisë. Të kam zemër, të kam shpirt, dhe po t'lutem përsëri. Si je shpirti im i dashurisë, më je shpresë e ardhmërisë. S'i harroj kurrë sytë e zi, Buzët tua plot qetësi. Ku më je unë po të pres, Veç një herë shoh dhe do vdes. Ku më je unë po të pres, Veç një herë shoh dhe do vdes. Pa ty dielli nuk rrezon, pa ty jeta nuk po shkon. Vetëm ty të deshta në këtë botë, të kam qiell e të kam tokë. Pa ty dielli nuk rrezon, pa ty jeta nuk po shkon. Vetëm ty të deshta në këtë botë, të kam qiell e të kam tokë. Të kam zemër, të kam shpirt, vetëm të lutem përsëri. Ti je shpirti im i dashurisë, më je shpresë e ardhmërisë. Të kam zemër, të kam shpirt, vetëm të lutem përsëri. Ti je shpirti im i dashurisë, më je shpresë e ardhmërisë. Çfarë dite, ku hallall u knaqëm. Si se s'ka me diell, po që keme natyrë, që shik si në ardhë ma herët gjithë ashtu. Qa, s'ti pa lidhje gjetëm këtë vend. Veç a po e doj më ardha? Që shërën vetëm, bjo? Se kam një marrë, po Se ndoshta. se morra më bukin, se morre ti besimi. Atë më se më lodha ata që po dalim tani. Po, mira ki disa. Se herë ju kena bo. Maski. E, sot qa natyrë që qik. Fort më koha, oh, knaqëm. Koha. Fort mirë, a? Hallall. Shumë, që atë po ndoket. Ai, hajde bëre për zotin të caj. Që u bo që? me atë. Ku që u bo? Që e nisi të më tuta? Që që geta, shta shi e do pësu pak në ma geta. Çfarë të që ta shta shumë Jo që pak po. Ai Qa Po më bëjsh shtrima. Po doket një qana, po li vetë diçka, po bon Jo, zhurmë. me se tu ka dok, tu ka dok që. I thash getës, po kjo, vallon diçka është. Barat, hajde bre. Ku, ku, shobo? Ku, ku, shobo, sa? Gorilla? Ku, shani? Ku, ku qilsat? Gani, ku qilsat? Jo, be, unë e tu, tha, del, jo, Që që? Ku dhe del? Qa me bo, më? Qysh? Hajde shiu. Qysh ka gjeta? Qysh ka gjeta? Jo, jo. Po shirë të mi mësu, havo. A, shishi. Oj, zëja bekume, hoj, shejtish në nu, hoj, një mana po shteshe në madhe këtë ditë së ditë ba. Po, po, e brava me herë. Po mi një ara, be. Të ka kanë tri copa, një, gjë, të, për një tre. U, La, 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 la. po, po, e për gjumi. Oj, ti me flokë të bardh. Pas ke harru qilësin mi marrë. Dile merë sa ma shpejt, se mos me dalur e nëse asonit ta hupim Oj, krejt. hejtë shoj, babo. E shuri sa ka gjë morë. Rësho, rësho, E për gjumi. Hajtë shkëshe të se ty të njëjnë, ty të njëjnë. Hajtë u. Vedi, a shqilësit? Au, ku, ku jam ka të gjë? Po jam ka gjë sa asan. Qele, qele gjë. Qele gjë, pak. O, jam ka të gjë, a shqilësit? I kjerën, jam ka të gjë. A, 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 del ti në televizor? A? Po, më që del? Më që del, se s'baj ku gjë. Hajde. Se, këta shokë të mi janë tuët, hajde. Më se tuët, më se tuët. Ja, sa ma tuët. Hajde, që, kjo një, ose ai Hasani, ja, më se tuët. Se kërë këta kërë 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 Hajde, njës, kërë. Ai ka qesa. Ai ka, a, ki pasë rëgjar. Po, po. Kërë, më se tuët, ja, ku gjës ban. Ja, Ki ma ku tuët. Qysh je, unë. Ja, sa, hajde kote Hasani. Hasan, Oj, kërë këtë qingën. Ai ka qesa. ka si jo. A, kërë. Ulla mu. A ki pas, ja, ma si mi këlla për të Ka ka vje masa gjumi. Pago, pago, Oj, oj, pago. oj. Shaki, ju që, pa, pa. Oj, Je vjetë orë, je vjetë orë, që që është hanë, që? oj, Hanë, ku gjosë, orë, hadi, Hajde. Hajde më të një hadi ma jes. Edhe që e ka gjë, edhe që e ka gjë. I ku pa që ku qëshie, qëshie, qëshie. Hadi më stëpi. E shka i ka bëni këtu? Qana, Po, tjetër. Dule më fresku pak e dule me marrë ajë. Po jo, qa më bani këtu? Na, na shërim dajmë. Më që ka marrë unë ja bukë, se më më shku Jo, shpejtë, jo, shtë kam që më shit në Itlia, në Jo, Sana. faleminderit. Më më gjatë, ka tuni Ngishëm të. jemi. A ju të sherit keni Ku që shef, thot? buka la mojta, diçka Jo. kështu. Jo, faleminderit. Që- Shumë faleminderit. Na e është një gjavë, na di u po, unë që ti thash më si një hup. Po, Po na tutëm se nuk ju ngjaktëm për Po, bus. aj? Se jo tash e jo. A dini më shumë? Po, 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 di. Po, a? Ma qysh e na E që vetëm vini pa laj moshë këtu. Ata i kena lënë. Po, Hajde shkojna, hajde. a të më shkojnë? Shkojna se i kërë punë e kem. Na hani, a? shkum, shkum. Ja, di të mirë. Ja, ju kaj Coca-Cola. Kaj? Sa mirë ma kujtu ja pret e Coca-Cola. U, A sa ma kopi moshë. Po, po, edhe mua, Ajo që të përrin ja? Po, edhe mua më ka kopa. u, e ti? Geta, Qysh? Geta. Geta uka. Geta uka, geta u, uka. pa. Se e pa mirë. Hasan, Hasan e po. Po, ne ne kam ne. Gras të ua. Ne, Hajde merre çka. ne, se ti shishe ki emnin, Geta. Mama. shishe ki, Ja, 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 ja. e ti shishe ki emnin. Jo, jo, jo. Jeta, zë të mirë. A, që më shkojnë? Mirë, Qaj! A, shkojna. Hajde, ditën e mirë. Qaj! ditën e mirë. Aj, ditën e mirë. Oj, ma, dhe. Ditën e mirë. knaqë më kjo, ka Coca-Cola më. O, së të ka qenë. O, gjithë të knaqë më, po. Ja, Coca-Cola pa femën, shkon më. Jo. Ha, Hasan, ha u. A kem me bo tash? Hasan, po, me pa që tash i femën, shka kështë bo me ta? O, nësë me pati famën tash. E që këna qitë famnes, me në zakt komës, e në shin qafës, kuapën qafë, rakadyla, s'me ta lam, po, shtëngo e qafe, same, s'kish pas, ta kos as page me ma nuk prej durve. Pa, pa ik ball, pa ik ball, po. Ai, gjithë. Po qinëc, He, me pas i famën, të të shashë bo. kush una me femën? Po, po, Ai, gjithë me femën, shka me të thonë më. Po e kësha marrë e të femnën, e kësha, e kësha qitë me ngajt në paleval, e kësha thonë bari dej ka, e i flokët më dhanë e qështu. Po jo me nga vrap si ka dole kështu e din, unë e të nga, të nga, ajo para, unë të kësha në mas. Ajo para, unë dëshirë si ma shpejt, isha shku ma saj në hup, e të kësha gjitë, më rapa i ngap, e shumë rëkëtëllisë, rëkëtëllisë, e gjithë me të ka dalë dole, ka sikur në për filma, e më bo, më bo, e në na shut në këtë botë, po, gjithë, kem ka bo. Au, ku, Që të kjesh, Maruk, ha, që të kjesh? O, e shumë morë qafë, po sot kjo. au, kuku. Po që të kjesh, ha, të shak shë bo? E, më doll, e më doll. Po që thonë më budal, po pse më? E të të më doll jemi. Pse më? Për gjyrë për na i patëm të i femna që aty sa në sënë bom. E tash e lip një. Ai pasë që aty të i. Po, për Ani? zotin. Ku ku shkan shumë pej duarve, ua mule ba. Ola, ka dalë Ua ma mule se shpejt. na ikën. Mule, lozë, ba. Mule, mule, lali para mule. Nali, sëne. Ja. Shkun, na gjithën, shkun. Ja, ikën, Ikën. ikën për ukë ba. O, po sa ma kesh. A i këna? Po, ikën. Çfarë ditë, çfarë bukuri, e u paska poshtë dorën time. E s'paska Ja ditë, çfarë bukuri, e u paska poshtë dorën time. Kuku balo nuk erdhe? Jo bre. O valla kisha dua po i fola, çtash për vi, o çtash. Po geta qëtash. Po jena ardhur herët dhe prejt se herët kemi ardhur. shkojmë çtash. Qa ka ty aj? Qa porosite? Një nas. Po çfarë ja kum porosit çfarë për ma pike, po kush e vënon me koll, me ma pa kush i kënaqur. E ty a kike? Unë e kom porosit një qafor dorës. E ty? Qa kike? Mu? Shtash ka klien, ma ndem i këshyre. Surprise, a? A mirë, mirë, shumë. Që se na sa? Shumë e ditë. Ka shka shumë. Dita! A mujte? Zonë se s'ko ka kërkush. Më falni, Sini se pi është qëtësaj pak. Sini, a jeni mirë, që e keni punë? Ti A mirë. më lëdhe? Mirë, mirë shumë. Çka dole? Që, A keni tira? jo, falni, unë erdha kështu qëllimisht se jam ka pres femnën. Fame. Çfarë? Kukulla? me fame. Kukulla pi gipsi. Originale. Po din më të shka femna, po zote. Që unë s'di shka femna. Ku e keni më? Femna është fantazm. Fantazm. Më çudit. Që shë për thëmë. Edhe është në katë, vjen mashkull, në me 5 minuta pa femën, me hup. Opa, pa le ti bëj pak atmosferën ma zanzi. Ka pak i qërë pa ljeti. Po më shpara sa më bërë. Pa le, veç pak. Që vla qërë për ju. Shaj ka bërë me voti. E femna ka të vjen, a? Po, që Mos ta është vjen. xheloza ajo kur Jo, çfarë. mos Çfarë e ajo vjen. me neve tre jave. E, shumë E ku shky macën me vakt. Shaj për në femnës, a i tjera sa për në Ka në vlele. Ka të me Çka për respekt, për kujtim. Lule? Lule. Po më pendon me këtë fjalë. Se? Se femra ime nuk është kafsh. Çfarë lule të pres? Lule është për lopë, për kafsh. Kafsha e han lulen. Shumë më mos u arsyeton ashtu. Ja, ja. E shkoj Femrën e pitë gola e që si pice. Ah, në pice, petrashe. E për doket. Nuk ka lidhje. E shko femna për ty vjet? I një. ma që kishe për shku? Femna për mu është krijesa ma bukura në rruzullin tokësor. Oh, wow. Që në këtë? Qagip? Edhe Leonardo da Vinci, po të ishte gjallë, s'do të kishte mujt me pikturu këtë bukuri femërore. Faleminderit, shumë. I më i qëto, ta që të të Ta kum qitë vetë. Shiqoni, se ju jeni pak të reja, nuk dini. Femna, femra, Femra. është si një kerr unikat në panair, kerr i bukur, a kerr i bukur që s'paguhet as me flori. As me flori, flori, edhe do me qitë. Po, po, kerri pa akumulator nuk hec. Që, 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 e shove do me thonë ti me këto? A, po do me thonë, se harrova në fillim, urime 8 marsi. Faleminderit shumë. Urime 8 marsi shpirt, urime 8 marsi zemër. Nga akumulatori. Akumulatori lodhen. Qysh? Lodhen. Une? Nga akumulatori 600 amperë, turbo diesel e aeroplanit. Filloj. Eh, aty ndalur? Që to, a? Po. E që të më dalë gazi. A, ulla? Kamerat përpara? Ha. Unë pusa, e uroj 8 marsin krejt femna u shqiptare ka janë botë. Allahi, 8 marsi përpara, s'u festoke kurrqysh. Aj femna, nuk unë e hek në keq. Edhe në yllë në gjithë ka, vallahi femna shtypna mes të vetë. Ej, më kujtohet mu vallahi shka kum heku në shpi të burrit, që natës vorret ja kallzofsha. Ej, po, po në punë shpis, në fush, një lopë, fëmin të i rrit, vallahi u losha, shkajsha në këshëm mushtënjë pak me flajt kur vi këta hiri të piskat, më nëzi shpejt ke me ma zgub. Kajt mundi motër për fundi më shkajke. Ej, vallahi tash, e ka e zoti femna në të na onë. Të na me shkollë, e t'jeshme. Vetëm dhe ajo të nësi. Në ta s'ka dhe. E s'ka dhe. E, e mota që kesh ka foli, ka të shkoj shka femna. E një shtri femna. Në polici femna. Në parlament femna. Gjithë ka femna t'jeshme të bukra. U të nësi, ka je lezet dhe ati. Nashta dhe ai 8 mars në ka jaura në i huj. E ju, më kujtohet baba. Dhe i ke femna darka dreshit. E sha thusha ka të më thonë baba me këtë fjalë. Se me shavesh motër si më kone re. Kur u martova, më ranë man. Fjala babës. Au, s'kish pas faj baba. Po, a që o t'jetë me tahirin. Që vallahi, po jo thëmë kështu. Mu pakon që ki vakt. Hmm, kur në ka qep tahirit si kisha ra. E, shka me bo, atër u konë qaj vakt. E, për herë 8 marsi dad, kush o lezëm për ta? Ha, o mirë. Mirë, faleminderit. Hajtë bardha gjishja për ti. A bëni gati? Po, sa A përshkona? Po. E këta që ki harru që dhe në Ai, ti ta që shë kush të më mi prek? Qysh bja, qysh do me kënu ti atë? Live ko me kënu, vlla. U, live? Qa është ajo? Me muzikë, Me gjallë, kështu. Gjallë? Po. U, qysh e babaj, sa pa i ka dhonë mi bo këta Ai që e dhe? di atë bërë se di unë e për shka ku mbu. E qysh të ti aty pak të pash ti këta aty, ha? Me muzika? Këkë, hajtë të ngëllë gjitha. Ai jo për gjyshe po Kë, kërkaj. Kë të vija ti Jo për se pa muzikë, pa lidhje, jo. Hajtë si që unë e më bona muzika, hajtë. Nisha ka dale. 8 marsi. I grave. A pishe gjyshe pa muzikë, pa lidhje, Që që kune jo. muzika, hajtë. Kur bushesh, gjyshja ime sa shumë lule qeli në fush Kur këndon, gjyshja ime në gjanë burimi me gurgullime E dini që është nëna ime, është dritë e jetës jetës ime E dini që është nëna ime, është dritë e jetës jetës ime Kur punon, gjyshja ime sa shumë lule qeli në fush. Kur këndon nëna ime ngjan burimi me gurgullime E di një çka është nëna ime është dritë e jetës jetës ime E di një çka është gjyshja ime A kishe gjyshë në rrëta A ti kështë çka gjalë Nita! Ej! Ej, oj poshtër, a di ku s'kum pa? Poshtër, ti vetë, she, a i mirë? She, a i mirë? U, Kloda! Qysh je zemër? A i mirë? Qysh je mirë? Qa e keni pu? Jo, qik, se kum rritë me edhe, po qështu mo pa punë, e që shumë më zit. Ku ju me të pa punë, Nita u tranova, po, krejt shi. Krejt, ha? Po, se më faqe. Ikë mërë, më së bëbë da, e mërë fliqan. Ku, ku sa i poshtë, për dita e shamë mërë? Pa ka i natin, se ke pranu, ku sa to? Jo, po, ku i djetë. A i mirë? Që qështu mo, Valla që i met pa dalë dhe qysh me dalë të përbuna nervoz pa punë, pa krejt. Po, ani, A jeni mirë ju? Krejt, sa ka të rritë ti? Par zotën. S'mu vendos, alo, veç. Haj, haj. Ditën e mirë, mirë pafshim. Do haj, zotëri, haj, Kloda. Haj, çao shpirt. Haj, haj, shihem. Oh, bella! Oh. Ciao. Ciao. Ciao bella. Come stai? Bene, bene. Oh, tutto a posto? Tutto bene? Sì, sì. Okay. Eh, come sta Roberto? Oh, sì, grazie, bene, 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 grazie, eh? bene, tutto a posto, tutto a posto. Grazie, eh, grazie. Ci vediamo questa sera, non è possibile, ma ci vediamo domani, sì? Sì. Ciao. Sì. Ciao. Ciao, bella. Ciao, Ciao ci Gianni. Vediamo. Hi. Qa italioni? E, o besim, valla, unë as, sa që shtë, unë kesh të fol me granitin. Na gja qa peske në kesh të fol me granitin, ate? Po, ai, erdhë foli italisht. Më kom? Po, më mu, A përse të ka zëj rrugës dhe ti përse për nervos për na shojnë gjinja për më shenita, po që shfar. Unë jo që shpo, gjithë është kon. Ky italian punon këtu në këfar. Po, po, po. E mirë, o kfille? I ka dali për a kfille, shakim është kështu? Ku se ke unë këtu s'pa pjek? Ka thënë ka dale kush ke që lugat që Çka ti qumër kush ke? A fole ti e unë me to? A një që fole, a shka, a i fole, a më shkova, unë ta i pësi me aj erëtone. Ku të në gjypë, se, se sërë të unë e me fol? E, shakim kështu? Me alë vlla që trypi krejt? Jo, ka dhëma punë se që ta është trypi. E, alo, e, ti kush të në gjithë femjen tomë? Po dhe, fal. Po, a ka në më gjoftë halki të jo, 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 më ka të gjatë, është për po, dhe të ma shumë. Po, jo, ka të gjatë. I pa zë bëra qyrë në gjinja. Mm. Kush ke ai, kallzom. Kush të që përbesim ka dhe po ti po më bën nervoz, ti me piskam. Unë i ditë që shkova të Fatka. Po, Da, pet me Fatkën ti për rina. Po, jo që shkova në aeroport. Pse në aeroport ti tash? Po Fatka kish pas harru qicat pa ja dhonë shefit, ati me Roberto, apo di si punon? Ata Roberto Nanali, aty Nanali kaj kafe. E një që ky tipi, që ky budalla, që ky Gjani. Se shoj një se gjëna. Po, ky erdh, foli një ditë, a mi da unë një vëtëm në atë pi kafe, tash mi lonë kafe të një gjysë bëzim, nuk kishë edhe kuptima. Po? Po, edhe ky... E kush e kush këtë aty në zyrë? Ky për më këshirë, për më këshirë, për më këshirë, ku i kanë bo lot. Ku, ku në këshirë ai, ku, ku përsha kryti inë që s'tash, e he, ku për më qemë kë unë për kesh gjadhe, thash, e mërë të like. Fal. Unë thash, a di, thash, po, ku për, a di këtu më këshirë, ku t'ja ka nisë me ka të i lëpësi, Se ke më kajt për shka të shfar gjeste. Unë thash, e, e, shaka për bat, a di ku për më në po, ky, qalme, edhe, po të nejt, ku pi thot Fatka, për kjesh Fatka, e thash Fatka, shka ka ky diçka di, nuk është në rregull që ky gjani. Tha pi kujtosh, tha pi përngjan krejt në tem, ky kish pas një tem, besim, 3 vjet kish kalu me to. Po, që ky gjani, po, ish i do, e kish dash shumë, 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 ajo kish tradhtu. Ti ju pas ke dokë si ajo, a? Po, atë, aty po ma qet dorë, tha, a bën mi prek, atë thash, e, s'ka kërë, atë s'ka kuptim. Mi thonë jo. Po. Ta mund dhe se i shëra pa kulturune. E s'mi pas lonë. Po besim, aty s'ke kërku, pse ana pana i kusha? Po, aty ka të lumë për, për qava, në shtu, në shështara, atë. Po, shtu më për qafë, qao, qao, adi, ku, adi sa më dhim? Tu ja tëra me kajta hiq. Jo vlla, unë e këse me kajt, po më dhim. Po, po, Ti kupto për e çfarë ne, a i dha me ti me pa non, pa ba, pa kërkon. Gjina tu ka dhim, s'ki faj. Ish me spica atje, ti ki. Çfarë Po ti kallxo drejt, po se më kallxo film, po kallxo qysh ke puna. S'po do pa. Çfarë Qysh ke puna, qysh ke puna, Besim? Se vi. E pa zotën më. Edhe me se më thërë mo Besim, po budall thërëm. Pse vlla budall? Po spjego punën mirë, për po të Ata spjegova. Jo film, tamon ty që të ka bo vaki. Na ju më riheri, qysh më të shkon mendja, ej, o Besim mendja për mu me, a mendon ti që unë tradhtoj tyja, shkoj, Jo, më çfarë. Unë për veti me dash, që tërkon të kallzoj në gojë, të më Besim nuk po du mo më shku dhe vazhdoj me që tërkon. Që kujtove ti me ka dy unë që më shkoj, a, a këtu që jam lopuna, ku se më konsideron ti mu si femën, a i le parë zotën, që të bën nervoz, ka, ka, ani kënd, ku ku no, ani... Po që më thënë gjuhën ti me të. Ku gja, ani italian, ka, i besim, i parë zot, e më se po nervoz për parë zot, ku, i kakao, i italian ta prej ma pa ishin bërkoca, Po pra, kakao, Ja, po më më najtë me të, se mësosh më nga bërkoca. Stofla. A takoj ti bërkoca në ditë? Kakao, a i shuj për mos baj gar, e, ku, ku që kjo faka, a i shka ku me maru? Ku ta shëllë? Ku është e tash? Fatka, shka di që, është në punë, se në shpi. E ku me thonë Fatkës tu që ati gjanit, edhe një herë, vish me bo me në këqyrë, ku t'ja afru ngati, i ka zënë ati. Jo, jo, jo. Budalla. Mos u prish me të, Jo, se jo, si dihet hyn, herë do kur do të Për hyn. ma më pas pa besim në kush vish ti më kupton edhe, se më pas pa në kush, aty të më përqaf, jo për të shka, po fill të gjakollot qojnë fjerë. A thënë e sanë për mua, i erdhe nata ti që e zonë me mua, ja, gjanit. A s'tha kur gjo. Jo, s'ku pa, e, ku ti bërë më folë në italisht, ja, e gari e ka Si bënë. kallxo, thuj shokë kam. Si kallxo se ik fill të len. Besim, a ka mundësi ma marrë një çaj të ftohtë ose një lang? Po ashtu kesh kanalin. Faleminderit. Alo? Urdhën? Fatka, Sevi, po, a je mirë? Shkëvon? I ku, ku çfarë katastrofe? E parë gjanin, po, më vjeti, ku, ku më ka pa besimi me toke kam shkyn. Jo që ke mashtrova, ai, pidin ti, mhm, e hajt vit, mërkurën, si i thash dhe gjanit, hajt se po vjen ky, si më vjen të fuar. Ama mora? Ha? Ku shken telefon pse rshove? Dashta ma fol me gjanin e dhonë diçka? Urno? Jo më zdi buni zilja, ku kush fa fjell ki? Ka për për krejt ki të sok. Që për më shojnë gjitha, ata e të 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 Merë këto e tash. S'po dujt. Ka për më maje mësë që që shpreket film. Shpreket, çka po thun mali fe? Më buni zilja, allo, allo, allo. Kush ke? Kur kush s'u përgjigj apo të rraja? Qërirë. Mm. Në budallicë që E shumë që jo të ku ka konë. Shumë bën nervoz. Urno? Fatka për shkruan që. Oh, Fatka? Po, që shtu për shkruan. Call the register. Ani shakun faju në allo, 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 s'foli. Apo të rraja? Mos e vështimi Kush marrë janë prapë një pa- telefon shka thirre parë. Vetëm mërë merri, A fola s'fole me ta? nuk fola. E me kom Ajo fole me nashta- me vetja? Allo, allo, trija, thash. Une, ku, ku çfarë? Besim, pash, zotë, pse më bën për qësi gjeste, ma për shpirt, e, Për zemër, rësim të pozitik. zemër të kam. Besim, Për më për që gjani, fort, për besim, për puthë gjani. ku, ku apet ti me qësi fjallë. E, besim, Fol zemra jeme. e, Fol. mami dhe babi më kanë thonë, Në ditë hajde me pi kafe. Vi dhe bashkë kom qef me kallzu që je me mu. Një ma? Në rata po kanë qef. Nëse si çdo prind ditë të para, di si i ke mirë kështu. Ku jemi? Kështu, a? Çikt. Zemër, për ty jap jetën, gjakin, edhe shka jap ma tjetër? Jap, jap, Faleminderit, faleminderit. Shifemi sonte. Hajt shpirt. Hajt zemër. Ciao Bella. Ciao Gianni. Ku, ku, oj di, Kujtova, kujtova me si jam Gianni unë, u habita, pasha zotin. Fal shpirt, ku ku e, si pata zarma, që atë, Po, edhe? po, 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 po. Ku qafshe dhe fyti. Ej, Zemër, shko. hajt pra shihim sonte. Ka sa vjen me marr? E, vi, vjen në të Gianni ma mirë. Urdhno? Gianni. Ej, prej mamës baj gare. E të për del jashtë me i trojez, suedezë. Pshëre derën, hop. Një dita. Sot kam me kallzu për diçka interesant, vish me manu veshin mirë, me vëzhgu mirë se kjo vish për femna të bukur si është kjo. Për femnën. Shko me thonë për femnën. Femna është sikur mjalta në tjegull. Po ti dhe je për ta. E merr lugën, e shkon n'tjegull, e i shet hup, e kërkon. Nap. Ma zëtë të të këna shpirtin, mërë. Po edhe zërë në bark, mërë. Ah, kur të kthehesh në tjegull, e këshyrë mjaltën aty, ajo bjen apet në vend vet, e s'mirret gjo vesh. Eh, i lumi ai si e han. E ati si e kona, kurrë mos i dalt, e kurrë mos u ngift. S'ka jo, s'ka jo. Ha, mërë, shën. Mo ka. Të ka nervoz. Ja, shu që, s'ka jo. S'ka jo edhe ju. Jo, jo, tha jo. Hajde kof. Famna ka prej ardhën prej majmunit. Ehe, jo, më. Po majmun so, majmun so, majmuno, luci, uka, foqja se, s'ta majmuna. Famna ka thonë, kush më hanë mua, kurrë mos u ngift. Edhe kush më shet mua, kurrëherë mos boft. A ke thonë që kështu? Qashtu kom thonë? Qetër ka famna. Famna o si tenxherja. Jetu me në shpi, bozilja, babam, babam, babam. Del ti me këshyrë kush o, s'është kërkush, qesh ka famna. Qetër, famna o si Coca-Cola. E merr ti Coca-Cola, vetë i pari e qelë, krapu, lëri ma shkon katje. E la këtu hutove mas shokëve ku të thesh, a kanë fshejgjina Coca-Cola, mete pa famën. Qetër, o, që kum të la bojqavë krejt, o, pita, dhe herë prej fillimit. 8 marsi, pa të shkojna. O, kam një morë. He? E 8 marsi. Femna nuk hahet, femna nuk pihet, femna nuk shahet, femna nuk rrihet. Rrihet. Kemë se u këshema se të dojë. Ha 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 hi hi, ta rajt 8 marsin e vitit të i.